Shumë e rëndësishme për ne tani është që ne ta fitojmë ndeshjen, të kemi paraqitje sa më të mirë dhe ta kemi një rezultat pozitiv. Unë e konsideroj që nëse fitojmë dhe këtë ndeshjen me Izraelin në një lloj mënyre, kemi përfunduar detyrat e shtëpisë. Jo kemi realizuar objektiva, po përfundojmë detyrat e shtëpisë. Do kisha shumë dëshirë që ndeshja të ishte në Shkodër, jo vetëm pse jemi sot Shkodër, po për faktin sepse do kishim një numër më të madh spektatorësh, do kishim më shumë ndoshta entuziazëm për skuadrën, po kushtet e sollën kështu, arsye të ndryshme që jo sportive e bën që ndeshja të bëhet atje. Ne tani jemi të përqendruar që ta organizojmë sa më mirë. Duhet i kërkojmë falje spektatorëve për shqetësimin që i kemi sjellë, sepse ky lloj ndrimi i vendit, ndrimi i stadionit, patjetër që do të duhen që të ndrojnë biletat. Ne e gjithë Federata Shqiptare e Futbollit do zhvën në dispozicion që t'ja lehtësoj sa më shumë punën e tyre dhe t'i ftoj ata për të qenë prezent në Elbasan Arena tashmë. Fusha apo aktet terroriste? Nuk janë arsye sportive, janë arsye të organizimit, mënyra, domethënë, e pozicionimit të stadiumit, e sigurisë që mund të ofrojë dhe kërkesa, domethënë, për arsye sigurie që quhet më lehtë për në Shkodër. Ka vërtet agjentura në temës? Po unë jam president Federatës Shqiptare të Futbollit. Jo, keni shkresa për të. Jo, jo, ne merremi vetëm me sport. E thash, për ne ka qenë nuk ka qenë një gjë e këndshme sepse kishim filluar organizimin, aq më shumë. Në një lloj mënyre kemi dëmtuar dhe kampionatin, lam Vllaznin pa luajtur në stadium për me përgatit ndeshjen. Kështu që por gjithsesi kemi qenë detyruar ta bëjmë këtë. Thash me duke qenë pranë një ndeshje futbolli, unë uroj që të bëjmë një ndeshje sa më mirë, ftoj të gjithë vinë në stadium dhe pse jo që ta fitojmë atë ndeshje. Çfarë fundi? Çka ka më shumë Elbasan Arena se Lërbuçi në aspektin sigurisë? Ai nuk e di, nga pikpamja organizative e siguritisë, nuk është një gjë që mbulohet nga ne. Ndofta hapësirat, sheshet rreth stadiumit.